Hetimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e Policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këto pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të Gjykatës së Drejtësisë. Kështu na shkojmë tash në fshatin Neredime. Kemi informatë se janë disa persona të kërcënuar për disa fqinjve aty. Edhe shkojmë të këshim fshatin. Pra një shef jenë drejtim. Shka mujna me mu shka fshatit? O le, e këmo Nikoli për një një dërmjotit. Po? E, së më ka alzu që që ka thonë së më ka thonë. Së më le me mo. Ka po më marrë, s'ka le. Le ta mujtë, e? Erdhën, ashin, qëto ashin u më rushin. Rushin më në na bërë kanë hinë. Sa persona? E kanë Me një kamë, plot. Një kamë plot i shkon. Tabela. Tabela ja sa kom po. Po, një me ata. E një na ata, një Jo, e një e po nëse një. Se kanë pas me veti. kanë Ceve, pas- blim, plot ka dole kanë gjumë me ceva. Kanë nxjerr ceva për kumbit edhe kanë. Orë me diçka. Ja, orë me një. Merrni këta viktimat, i shoqërojmë në stacion policisë aty tani mirë me rast. Ne ishim këtu në vendngjarjes, i kemi unë këta dy persona të familjarëve. Një patrulla 4, një e kemi në veturë e i shoqërojmë stacion. Pranim, pranim. Edhe si pas policit të puërta aty që është, ata tjerët janë në stacion aty. Me kam po vetë ato porë, po si kolja ku pashita, me vetë, ne? Po unë jam shku te dera. Që dy mujë e gjysë e ku marrë koli. E, së më ka kalzu që s'le me madh. Unë e koli, unë e kum pagu 1250 euro. 1000 euro i kam marrë në dorë. 250 euro kum, ka pos më prit 2 mujë ditë. E, unë i kum qu fjallë që më porë mos në merë. Se së më ke kalzu që shumë, që shumë del koli. Që së më ka dal koli që ishtë dorë. E, me gicë, po, e ka nisë për, me gicë, me lanë me mos le heq. Unë së më po bëne heq. Shkoj te dera, unë ty bëne vazha ti që ka që rrezik. Ku janë dorë me gro me bora këtë. Po gjitha motri thashën, del thuj sa këto, po mos me bo ma të madhe. Po tha, kena me ru ta natën ju, valla, dhe ru ju. Tani e kena dole në rrugë me ta. Jeni rrugë. Qa e keni bajt, keni qysh? I kena ndjek. Kjerë me sa fjetë, ja me gjoma, me kënë të mytë, Ku është vetura? Vetura. Qëto është, a? Po, po. Atë po që pren kontra mi to zotri pasha rezone zotit. Unë po jashtë. Në asfalt konë ka dole? Po në asfalt më rëburë të po nontë në kanë njek. Në kontra mi me gro me burra me këtë, unë pasdite s'ka shku hiç. Po çfarë qëllimi i këtij? Një ly portë më një zotri. Qëto qëta hekra, qëto çekiqa, janë kot juve dhe e konë të atyne, i që i kanë Unë ndërtim nga i po në njëri. Ta A, janë në më thot juve janë? Po. A e kanë gjujt me gurë qëta e me Ja, ja me të fuq, me të fuq, me të fuq. Po. Rastin që kem fshatin Neredime është kem të bëjmë me dëmtim pronës, dëmtim pronës lojshme. Do të thonë dyshimtit edhe viktimat janë të gjithë në stacion policisë, edhe pas intervistimit të personave, do të thonë dyshimt edhe viktimave, rasti procedohet te hetues të stacionit policor edhe rasti mbas tanena shkon në gjykatën komunale për Ferizaj. Gjatë intervistimit, palët që kanë qenë prej Drëmjakët kanë shku për t'ja kërku disa të trulla këtyne personave në fshatin Neredime, mirë po këta kur kanë shku me ja kërku trullat e personat e fshatit Neredime i kanë sulmu personat e fshatit Drëmjak. Kështu që për rastin më tutje vendosin hetuesit e stacionit policor.